E dyta që ju duhet ta keni pashtur parasysh, diskursin politik të Zoti Kurti. Prej vitit 2014 e tutje ka rrshit diskursi politik në Kosovë. Nuk ka mjet kush këtë vend gati burri mirë, ose gruaj mirë, kush ka qenë politik, dhe si ka qenë diskursi politik. Nëse je me mua, është krejtë të gjënë regull, nëse nuk je me mua, asë gjënë nuk është në regull. Dhe më po e them, të gjithë, në për të kërë nuk janë në gjëjë, po nuk janë gjithë dreqën. Po asë në vetë vendosë, asë le të kërë, po dikon tjetër. Dhe unë e të lusë, që në rratë parë ata që e kime deficit vetë vendosës, disiplinoj. Tjeni purgatori i mirë për disa njërës, po përvo ata mi disiplinu, pak dhe me thonë që Kosova vazhdan edhe pas këti mandati, edhe para këti mandati, edhe disa tjetër.